Duket që e ka humbur për momentin në kuptimin e, po të shikosh, i gjithë shtypi mainstream media në botë i është vërsurur nga të katër anët, duke i vënë në dukje paaftësinë, gafat dhe mungesën e progresit. Mbështetja popullore brenda Amerikës më duket se sot ishte në kufijtë e 39-40%, më e ulta në të njëjtin hapësirë kohore që nga data e fillimit të punës deri tani e çdo presidenti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në historinë e pasluftës. Ky përballë gjithë këtyre gjërave është i kuptueshëm frustrimi i tij, ndërkohë që unë nuk besoj shumë se Trumpi, zoti Trump është ai i afti që mund të bënte mrekullira, por në fakt është zgjedhur një moment jashtëzakonisht delikat të historisë në cilën ndodhen Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur polarizimi i brendshëm, kur kontradiktat me jashtë, kur gjithë perandoria amerikane ndodhet në një në thonjë, apo them perandoria amerikane ndodhet në një moment rënje apo të kontrollit të rënjes së saj në mënyrë të komanduar, në mënyrë që mos shkaktoj një ulje të rëndë, të themi në mënyrë figurative, për të marrë borxh nga teoria e aviacionit. Kështu që do doja shumë që ai të kishte sa më shumë sukses në atë që nisi të bënte, sepse pata përshtypjen që në fushat dhe në periudhën e tranzicionit ai u mundua të mbante sa më larg gjithë të ashtu quajtur neokone dhe globalist, në mënyrë që të fillonte një faqe të re, një kapitull të ri në historinë e Amerikës, të hapte një Patjetër, do ndalohemi edhe te kjo pikë në ça stadi është Trumpi, po dua të rikthehem edhe një herë eksperiencës tuaj si një pjesëtar i vjetër i administratës shqiptare dhe pra e dini pak a shumë si funksionon, se administratat janë të ngjashme, ecin me këpucë prej plumbi, po njëkohësisht njihni dhe administratën amerikane. Mos ju duket vallë ky urim ka të bëjë pikërisht me ato deep state-in që thatë ju, që ata duke parë ndryshimet e humorit të administratës Trump, e cila thot një herë tarifa 100% me Kinën, pastaj u në 25%, pastaj 300%, janë ata të cilët maten për para se të flasin, ambasada kërkon udhëzime në Departamentin e Shtetit, Departamenti i Shtetit, desk officeri e çon shefit sektorit, shefit sektorit e çon pak më lartë, dhe është kjo vonesa duke dhënë një përgjigje diplomatike e cila në fakt as i ngroh dhe as i ftoh marrëdhëniet me Shqipërinë, mjafton që qeveria Rama mos preke interesat amerikane. Kjo është, po themi, themeli, baza, ose substanca, por në fund të ditës, Shtetet Bashkuara të Amerikës ju intereson edhe situata politike në Shqipëri, edhe influenca e shqiptarëve në rajon, edhe paqja dhe stabiliteti në këtë zonë botës dhe kontributi që mund t'japi ky rajon për paqen në terma amerikane, le të themi, për kontributin për çështjet e sigurisë për cilat shqetësohen Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në të gjitha të procedurën që ju e përmendët është eksakt ashtu, që formulohet këtu, miratohet atje me radhë. Por mos harrojmë një gjë që sidomos në mungesë të ambasadorit dhe zëvendës ambasadorit. Nuk besoj se luan një rol të madh mungesa e ambasadorit. Jo, sepse këta teoritë komplotiste shqiptare kishin thënë që shikoni, atëherë uroi Yuri Kimi, ndërsa tashti po pra uroi Yuri Kimi se ishte ambasadori Yuri Kimi. Po të kishte ndonjë ambasador tjetër, ndoshta do ta kishte bërë në emrin e tij ose. Unë kam përshtypjen shumë që ajo që pengohet në rastin kur nuk ka ambasador dhe kanë ngarkuar me punë është aksesi i ambasadës në vend, se sa komunikimi i ambasadës me qendrën e saj. Komunikimi i ambasadës me qendrën e ngarkuar me punë është në rolin e ambasadorit dhe atë të njëjtin nivel aksesi që do kishte informacioni do vinte nga ambasadori në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të shkojë dhe ngarkuara nga i apo e ngarkuara me punë. Kështu që në komunikimin e ambasadës me qendrën e vet nuk ndryshon një gjë të madhe. Ndryshon këtu në Shqipëri, që ndryshe e shikoni ju dhe unë, apo kushdo qoftë në Shqipëri, një të ngarkuar me punë dhe ndryshe e shikojmë një jo, ambasador. Jo, shikoj në siç e shikoni ju, në fakt, më thënë të drejtën që është kjo, është qëndrimi i Departamentit të Shtetit. E, po kam përshtypjen që në masën e gjerë në Shqipëri ndryshe tingëllon ambasador, ndryshe tingëllon i ngarkuar me punë, që ndoshta edhe një pjesë e mirë thon palesi që nga i ngarkuar me çfarë. E po ne e kemi këtu, çfarë je? A je zëvendës apo s'qen ke gjë? Po, pra, Pas ke pjesë do. Po ajo që do të duhet veçuar, them unë, në këtë moment është një diçka që mund të jetë koincidencë e një gjëje që ka vite që qarkullon. Do më thënë, ndërprerja e varësisë së Shqipërisë dhe të shqiptarëve nga gjykimi i huaj. Pra ne, që nga 97-a sidomos, po më themi dhe nga 92-shi, kemi kultivuar një lloj varësie që po nuk na certifikuan të huajt ne nuk quhemi, po nuk na thanë këta që e kemi mirë këtë punë, ne nuk e kemi mirë këtë punë. Pra, qëndrimi i Shteteve Bashkuara të Amerikës ka kohë që është diskutuar për aq sa kam qenë edhe unë prezent, po edhe më mbrapa me sa kam ndjekur, që kjo lloj varësie e shqiptarëve nga faktori ndërkombëtar do duhet reduktuar. Dhe si është mënyra më e mirë për të reduktuar është koincidenca që zoti Trump vjen me ide të reja se si duhet organizuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si duhet ta zhvillojnë ata politikën e jashtme, dhe ky është një rast ideal që të ndryshohet mënyra e komunikimit, pra të mos kalohet në ato superlativa që interpretohen pastaj nga grupet e ndryshme politike në Shqipëri që më mbështeti mua dhe mbështeti atë, po mbështeti. Thjesht një formulë shumë neutrale, mbështesim Shqipërinë në progresin e saj, do bashkëpunojmë për interesat përbashkëta. Pra, ja kanë hequr mundësinë çdo kujt që të mund të fitoj kapital politik me deklaratat që vijnë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse më në fund të fundit dhe ata e kanë kuptuar që çfarë do lloj deklarate që të bëjnë, partitë politike shqiptare do të gjejnë çerekun në favorin e vet njëra dhe gjysmën në favorin e vet tjetra dhe do të kuotojnë, do të citojnë atë pjesë që ju intereson atyre sikur ajo tjetra nuk ekziston. Kjo ka qenë modus operandi, le të themi, e politikës shqiptare në gjithmonë. Edhe sot e kësaj dite OSBE-ja mjafton të bëjë një raport ku të thotë një pjesë, një palë do i referohet asaj që i intereson, pala tjetër asnjëherë politika shqiptare nuk i referohet një raporti ndërkombëtar si i tërë, që vë në duke edhe një progres që është arritur, po edhe një emet që duhet korrigjuar, po edhe një ndryshim legjislativ që duhet bërë. Kështu që në këtë këndvështrim kam përshtypjen që urimi i Shteteve Bashkuara të Amerikës është novitet, por që unë do interpretoja si hap i jashtëzakonisht i rëndësishëm në drejtim të asaj që ne do duhet gradualisht të mos varemi nga të tjerët për të gjykuar për gjëra që na takojnë. Do më thënë, a kanë thënë, jeni një çik më të pavarur, keni një çik më respekt për veten. Absolutisht, për të mos thënë që nga 20 janari Marco Rubio i thot të gjithë europianëve që nuk ju duam më për vasal. Do më thënë, po të shikosh gjuhën me cilën është shumë përbuzë gjuha me cilën ju flet Shtetet Bashkuara të Amerikës partnerëve vetë europian, sepse vërtet nuk i do më në atë rol që kanë qenë deri tani. Kur Shtetet Bashkuara të Amerikës paguanin për mbrojtjen e tyre, ata kishin një mirëqenie shumë më të lartë ose të krahasueshme me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe i kishin marrë si të mirë qenë që janë ata që duhet përgjigjen për sigurinë e tyre. Tash i thotë nuk ju duam fare që ju kemi shok, nuk ju kemi më shok. Bile zoti Trump tha para rreth 10 ditësh që BE-ja është më keqe se Kina në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që po pra, në këtë këndvështrim po të shikojmë se si sillen amerikanët mbas 20 janarit 2025 me partnerët e tyre, me aleatët, merr me mend se si mund sillen me ne. Unë them që është sukses i jashtëzakonshëm që me ne janë sjellë në atë formë me shumë respekt bile do ta konsideroj atë telegramin në krahasim me mënyrën se si janë drejtuar Francës apo Gjermanisë apo dhe që do vazhdo Anglisë, kur ai i thot kryeministrit të Mbretërisë së Bashkuar, keni kujdes se po kufizoni lirinë e shtypit, domethënë vërtet që është një gjë e jashtëzakonshme. Kështu krahasuar me të tjerët, ai urim, ai formulim mua më duket jashtëzakonisht i saktë edhe inkurajues për neve. Ndërkohë juve keni qenë ambasador dhe pranë organizatave ndërkombëtare. I kanë barur shpresat opozitat te raporti OSBE Odirit. Ndodh që raporti OSBE Odirit ta përmbys situatën, të kërkoj zgjedhje të reja. Mbaj mend që në rastin më ekstrem në 97-ën kërkoi përsëritje në 17 vende, mos gaboj, apo Departamenti i Shtetit. Kështu është. Në zgjedhje në 96-ës, në fakt. Në 96-ën, në fakt. Pra, në një farë mënyre, leximi im, po besoj leximi korrekt i situatës në 96-ën ishte që ndodhi ç'a ndodhi, këta që kanë fituar zgjedhjet i kanë fituar sepse kështu do populli shqiptar. Ju keni devijuar majorancën në kuptimin jo 60%, 70 masën. Pra, të përsëriten zgjedhjet në 17 zona, në mënyrë që të rivendosin një lloj ekuilibri sepse u bë 100-0. Dhe ishin në fakt 130-10, pra po ju thoshte mbajeni dhe shumicën presidenciale, por bëni sepse Saliu kishte hall të kishte shumicën në zgjedhjet president. Kështu që nuk besoj se do të ndodhi në një kushtet çfarë me raportin e ODIHR-it, OSBE. Njësoj siç ka qenë, siç ka ndodhur në të kaluarën, do vënë në duke disa të meta këtu dhe disa të meta atje, të cilat në shumicën e rasteve unë besoj që janë të fryra nga opinioni i brendshëm, nga grupimet e ndryshme që flasin në bazë të interesave të ndryshme. Dhe shumë mirë, le të reflekt, mirë është për Shqipërinë të reflektohen të gjitha kritikat që kanë të bëjnë me zgjedhjet në mënyrë që të kemi zgjedhje sa më të mira, por ajo që në një sekond njerëzit duhet të kthejnë kokën mbrapa dhe të shikojnë, duhet të shikojnë që ne kemi ligjin elektoral më të gjatë në botë, rreth 130 faqe, sepse mundohemi që të imagjinojmë çdo situatë të mundshme që do ta zgjidhim përmes ligjit. Ndërkohë i bie që duhet të kemi një polic mbas çdo zgjedhësi, mbas çdo votuesi, që të ruajë se si po voton e po i zbaton ligjet apo jo po i zbaton rregullat. Domethënë e çojmë përtej për masave normale nuk rregullohen të gjitha gjërat me ligj, por nuk pati një lloj formimi bazë, por nuk pati një lloj besimi reciprok. Domethënë ne Shfaqim një lloj, nuk e di, mbase nuk është fare e vërtetë, po nga ato që kam lexuar unë, më duket sikur në Turqinë e Anadollit, në Turqinë Otomane të shekullit 16-17, ishin njerëzit që kishin këtë lloj mosbesimi ndaj njëri tjetrit dhe ne vazhdojmë e kemi marrë deri në shekullin e 21 një lloj mosbesimi të jashtëzakonshëm karshi njëri tjetrit. Ndërkohë që nuk më duket se është kështu. Jeta e përditshme i ka bërë njerëzit që të jetojnë me njëri tjetrin, besojnë, bëjnë biznese, martohen, kalojnë jetën nëpër komunitete. Po të lexosh raportet që flasin, të duket sikur ka një atmosferë të jashtëzakonshme mosbesimi, çka nuk përputhet me realitetin. Mos harrojmë edhe një gjë që nuk do doja që të isha i vetmi ta thosha, po mos harrojmë që organizatat ndërkombëtare kanë një përqindje të justifikimit të ekzistencës tyre në ato që bëjnë dhe në ato që shkruajnë, domethënë edhe sikur të mos ketë asnjë gjë, do të gjejë një gjë që të justifikojë me prezencën e tyre këtu. Për të mos thënë tjetër, për të mos thënë tjetër fare pastaj që ODIHR-i është okay, është një organizatë specializuar për zgjedhjet, por kupola e OSBE-s është totalisht e vjetruar. OSBE-ja është një organizatë që ka lindur me propozimin e rusëve, një iniciativë që sovjetikëve, më sovjetikëve, iniciativë që 1926 për të drejtat e njeriut. Në fakt në vitin 76, Helsinki është firmosur në 75-ën, po. Bisedimi ka filluar në 72-shin, por ideja e OSBE-s ka qenë thjesht puna e kufive. Dhe në retrospektiv, ndërkohë që ne patjetër dhe drejtat e njeriut edhe është janë të tre shportat politike dhe sigurisë, të drejtat e njeriut dhe ambientit dhe ekonomia. Por në të ushtrisë dhe sigurisë ishte atje ku ngulmonin rusët që ishte sovjetikët, që ishte pjesa e mosndryshimit kufive. Në të drejtat e njeriut insistonin perëndimi amerikanët dhe Europa. Rusët besonin që sanksionimi në kartën e Helsinkit i mosndryshimit kufive do t'i mbronte nga rënia, por nuk i mbrojti fare nga rënia. Ashtu sikurse edhe Jugosllavët nuk i mbrojti fare nga shkatërrimi i Jugosllavisë. Dhe e zgjata pak si shumë këtu për të dalë një. Jo, edhe duhet ta kuptojnë njerëzit se ç'është jo, kjo organizatë. Ka një pikë shumë interesante, se mua më ka interesuar shumë duke qenë diplomat dhe duke qenë sepse e ndjeja një lloj shikimi shtrëmbër nga kolegë të ndryshëm që pse nuk ishim neve Shqipëria pjesë e firmosjes në Helsinki, ndërkohë që na kishin ftuar, dhe aty ka jashtëzakonisht shumë hile, po të shikosh korrespondencën diplomatike, edhe na kanë ftuar dhe s'na kanë ftuar, dhe i kanë ftuar dhe s'i kanë ftuar, dhe ato që kemi kërkuar ne si kushte për të plotësuar përpara se ti firmosnim, pra edhe atyre ju ka ardhur mirë që ne nuk vajtëm. Por ajo më interesante që do të dosha të them është që në atë kohë Shqipërisë nuk i konvenonte fare mos ndryshimi i kufive. E qartë. Sepse bëhesh fjalë për 2 milion shqiptarë që jetonin në Kosovë dhe ne nuk kemi dashur asnjëherë që të sanksionohej ajo vijë e kufirit siç u bë në atë kohë. Sepse gjërat janë vërtet edhe nga pikpamja ligjore kanë një mospërputhje. Për shembull, nuk ka asnjëherë asnjë traktat paqe midis Serbisë dhe Turqisë që Turqia të ketë ceduar Kosovën që Kosova të jetë pjesë e Serbisë. Pra ligjërisht Kosova asnjëherë nuk ka qenë pjesë e Serbisë. Ka qenë territori i okupuar i cili është kooptuar pastaj në Jugosllavi për shkak të Ka qenë i perandorisë otomane. I otomane. Pa në 912-ën kur serbët fituan dhe pushtuan me luftë, pra ja shkëputën me thonj, edhe me shpatë dhe me gjak Turqisë atë krahin. Nuk Turqia nuk u ul që të bënte një traktat paqe dhe thoshte, "Ok, këtë territor po e cedojmë." Pra ligjërisht Kosova nuk i ka takuar asnjëherë Serbisë. Kështu në këtë këndvështrim, Hera e dytë që e dëgjoj nga juve sepse është një e kam lexuar vetëm nga një studiues kosovar, i cili të njëjtën gjë thotë edhe për vilajetin e Janinës edhe për të gjitha i quan të Në këtë këndvështrim, ne, Shqipëria, pavarësisht që ndoshta Enver Hoxha kishte halle të tjera, të drejtave të njeriut, e të kishës, e të fesë, e ku diun, patjetër që të gjitha janë. Por ishte edhe ky element, të mos njihnim kufit, sepse nuk ishim dakord me të ndarje që ishte bërë botës.